Duke filluar nga 1 janari këtij viti hyn në fuqi taksa e re për rritjen e çmimit të karburanteve. Por nga një vëzhgim që ne kemi bërë në disa prej pikët ku tregtohet karburanti në kryeqytet, kemi vënë re se çmimi nuk ka ndryshuar ende. Jashtë Kamrës, ata na thonë se çmimi do të ndryshojë nga fillimi i javës që vjen, kur pritet që të kthehet në punë edhe e gjithë administrata shtetërore. Në pikat e tregtimit të karburanteve, tabela e çmimit të 1 litër benzine apo nafte ende nuk ka ndryshuar. Ajo vazhdon të jetë e njëjtë me atë të para hyrjes në fuqi të taksës së re, që do të aplikohet për karburantët që nga data 1 janar 2014. Qeveria Rama me paketën e re fiskale vendosi të rrisë me 10 lekë të reja taksën e qarkullimit si për naftën ashtu edhe për benzinën. Deri para datës 1 janar 2014, kjo taks ka qenë fikse 7 lekë për litër. Me vendimin e ri të qeverisë, ajo do të shkojë në 17 lekë për litër. Por nëse fusim edhe tatimin mbi vlerën e shtuar, atëherë rritja finale për çdo litër naftë apo benzinë që do të paguajnë konsumatorët është 12 lekë për litër. Por pavarësisht luhatjeve në tregjet ndërkombëtare, në vendin tonë çmimi i karburanteve njeh vetëm rritje. Sipas një raporti të Bankës Botërore, në Shqipëri çmimi i karburanteve është trajtuar më shumë se në çdo vend tjetër të rajonit për gjatë 3 viteve të fundit. Më konkretisht, sipas Bankës Botërore, që nga viti 2010 deri në vitin 2012, çmimi i naftës në vendin tonë është rritur me afro 28%. Kjo rritje është më e lartë se mesatarja e rajonale, që për të njëjtin interval kohor ishte 19.5%, ndërsa rritja e çmimit mesatar në nivel global ishte vetëm 18.9%.